Alda Klosi, zyrtare e lartë në kabinetin e kryministrit e dirama është pronarja shtëpis ku janë vjedhur 100.000 euro nga sanitaria Rosetta Dobi dhe djali saj Javier Dobi, të cilët u arrestua një dit më par nga policia. Burime nga policia bëjnë me dije se Alda Klosi kishte marrë me qera një banes në rrugën e Kosovarve në Tiran, ndërsa kishte punësuar si sanitare shtetës e në Rozeta Dobi. Grabitja shtëpis nga sanitarja dyshot se ka ndodhur në mesin e muajt vjetor, konët të cilën Alda Klosi, mësot se ka qenë jashtë vendit. Rozeta Dobi dhe djali saj pasi kanë kryer grabitjen, kanë kryuar rëmuj në banesin Alda Klosit për të fshehur gjurëmët dhe kryuar skenë, si kur shtëpja ishte vjedhur nga personat të tjerë. Në dytit operacion, policia e tiranës ka sekwestruar në total rrëth 500.000 euro para kesh si dhe bijuteri, vlerat të cilave shkon në disa mira euro. Por pas arrestimit të në nebirë si autor të grabitjes, pritë të meret në nëhetime dhe zgjurtarja lartë e qeveris, banese e së cilës u vodh nga Rozeta e Javier Dobi. Hetimi pritë të njës pasi shumë e parave të vjedhura në shtëpina Alda Klosit, duket se nuk justifikohet nga paga e saj prej 120.000 lekës që merte në Kryeministri. Alda Klosit rezulton të jetë një nga zgjurtarët e lartë të qeveris. Ajo ka punuar si drejtuose e kabinetit të ministrit të rindërtimit Arben Ahmetaj dhe me herët si këshiltare e ti. Arben Ahmetaj është një nga personat akuzuar nga opozita si e përshirë në aferën e incineratorve, por edhe për shpërderim të fondeve të rindërtimit. Dirmë tani nuk ka deklerat nga Alda Klosin bi originin e parave si dhe arsyet pëse mbante në banes me qera shumë atë tila monetare që kalojmë vjerë në mbi gjusë milioni euro.